12 vite pas aksidentit të rënd, ndërkohë që bënte ski, legjenda e Formula 1, Michael Schumacher vazhdon të qëndrojë larg syrit të publikut, ndërsa detajet mbi gjendjen e tij shëndetësore mbeten të pakta. Së fundmi, një polici miral ka ardhur nga i shefi i tij te Benetton, Flavio Briatore, i cili ka ndarë kujtime emocionale dhe vlerësime për pilotin ikonik të Formula 1-shit. Në një intervistë për Corriere della Sera, Briatore tha se vazhdon të flasë shpesh me familjen Schumacher dhe pranoi se Michael është ende i detyruar të shndrojë në shtrat. Nëse i mbyll syt, e shoh duke bullqeshur, pas një fitoreje, preferoi ta kujtoj kështu, shpreh ai. Deklarata e tij përforcon atë që është pohuar më parë nga burimi pranë familjes. Ish bashkëshortja e Briatores, Elizabeth Gregoracci, ka thënë më herët se Schumacher nuk flet, por komunikon me sy, ndërsa djali i tij, Mick Schumacher, ka pranuar në një dokumentar të Netflix se komunikimi mes tyre ka ndryshuar pas aksidentit. Pavarësisht sfidave, familja Schumacher ka dhënë shenja të vogla të jetës publike. Në muajin prill, Schumacher nënshkroi një për krenaret e ikonës së F1, Sir Jackie Stewart, për një nismë bamirësie, një veprim që u përshkrua si emocional nga i shoku i skuadrës, Johnny Herbert, për cilë Top Channel. Michael Schumacher mbetet një nga pilotët më të mëdhenj në historinë e Formula 1-shit, me 7 tituj botror, 155 podiume dhe 71 xhirot më të shpejta gjatë karrierës brillante. Kur u pyet për pilotin më të mirë të të gjitha kohërave, Briatore përmendi emra të mëdhenj si Schumacher, Senna dhe Alonso, por theksoi se sot numri 1 është padyshim Max Verstappen.